Qeveria franceze ka në plan të ndihmojë emigrantët rom për të gjetur punë, papritur që Bashkimi Evropian të heq vitin që vjen kufizimet për punësim për këta njerëz që vijnë nga Rumania dhe Bullgaria. Vendimi i Parisit vjen pas një serie pastrimesh të kampeve të paligjshme të romëve që kanë krijuar pakënaqësi tek mbështetësit e qeverisë socialiste. Ministri i Brendshëm Manuel Valls, i cili urdhëroi operacionet në fjalë, tha se kërkonte një politikë të qartë, humane dhe të arsyeshme për këtë çështje. Ai ishte një nga ministrat që u takua me përfaqësues të komunitetit rom në Paris. Ndryshimi i politikës së qeverisë do të bëjë që lista e vendeve të punës e hapur për komunitetin rom të zgjerohet. Do të ketë po ashtu dhe përmirësime sa i takon strehimit të tyre. Romët janë qytetarë europian që dëshirojnë të punojnë, janë njerëz të thjeshtë që kërkojnë një punë, shtëpi, njerëz që kërkojnë dinjitetin e tyre, tha Malik Salekmur, përfaqësuesi i grupit të romëve. Ndërkohë, opozita e qendrës së djathtë, e cila pati një politik më të ashpër, thotë se kjo nuk do të funksionojë. Sipas deputetëve të kësaj force politike, ky është një iluzion i pashpresë për këto lloj stresash. Dy javë më parë, 300 emigrantë romë u dëbuan nga vendbanimet e paligjshme, e pjesa më e madhe tyre u drejtua drejt Rumanisë.